Kur eliminu edhe ma herët, që pse ju tregoj, do me thonë. Mas pari, Real Madrid e ka kontaktu, Jürgen Klopp. Burime nga... Burime... Të mbrendshme. 3 miliard përqind, e kem njerin aty në Real. Nuk ka desh, do me thonë, nuk ka desh në asnjë formë, edhe është flit moti, është flit moti, edhe dorëheqja e tina prej Liverpoolit ka pas të bëj sepse federatat e mëdhaja edhe normalisht shtetet e mëdhaja që kanë vizion e pregaditin ma herët pasarsin, jo kur të dështon ky mule me gjithë për një javë ditë trenerin. Nuk bëhet ajo punë. Pregaditet një vit ma herët. Do me thonë, dy palët e din, nuk flasin, ai e lën punën atje, pregaditet për çka ka me punu, nashta Klopi një vjet i ka përcjell lejtarët edhe e ka kry punën e selektorit, ai vetë se ka udhëheq lojën. Ai faktikisht është selektor, ai e din që ka me konë selektor. Po. Jurgen Klopp, është e vërtetë që jemi në bisedime për pozicion.